Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët sërish në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek zhvillimet më të fundit politike në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pikërisht për këtë arsye u ndodhem në Shkup. Sot kam kënaqësinë dhe privilegjin të jem në shoqërinë e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, përfaqësuesin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Talat Xhaferi. Zoti kryetari, ju falenderoj që gjetët kohë edhe në ditë seancash për të bashkëbiseduar. Është kënaqësia ime të jemi bashkë sërish. Zoti Xhaferi, doja ta filloja duke ju pyetur, si do ta vlerësonit ju këtë performancë të Bashkimit Demokratik për Integrim në zgjedhjet e fundit parlamentare, çka u shoqërua me një rritje cilësore të përfaqësimit të saj në Kuvendin e Republikës Maqedonisë? Po, Bashkimi Demokratik për Integrim që nga themelimi 2002-shin në kontinuitet para trupit votues del me përcaktimet qarta programore për zhvillimet afatgjate të statusit të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe për këtë arsye mendoj që në kontinuitet ka vërtetuar përcaktimet në praktik me mbështetjen e duhur kohë pas kohë në gjitha mandatet nga 2002-shi zgjedhjet e para në cilët ka marrë pjesë në kontinuitet deri në zgjedhjet e fundit 2020-ën me 15 mandate të fituara në zgjedhjet e fundit parakoshme. Zoti Xhaferi, u bëra këtë pyetje pasi Bashkimi Demokratik për Integrim në zgjedhjet e parafundit pati një lloj luhatje, një lloj rënje, ndërkohë që në zgjedhjet e fundit pati një rritje cilësore. Cila është sipas opinionit tuaj ajo çka bëri dallimin këtë radhë? Po ajo çka bëri dallimin është perceptimi i qytetarëve kundrejt politikave globale në vend, si partneritet me ish partnerët e koalicionit në përbërjen deri në 2016. Dhe si pasoj aty perceptimi, zdo mend që në zgjedhjet e 2016 pësuam një rënje të theksuar në numrin e mandateve që patëm, por mbi gjitha ato mandate që i patëm 10 në 2016 ishin vendimtare për konstruksionin e ri qeverisës në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në vigjilje të zgjidhjeve të mëdha të temave të cilët për dekada këshin vetë pa zgjidhje. Në suazat asaj zgjidhje ishin ligji për gjuhët, ishte në kontekstin e marrëdhënieve me fqinjt, marrëveshja për fqinjësi dhe bashkëpunim me Bullgarinë, marrëveshja për zgjidhjen e kontestit të emrit me Greqinë, ndryshimet kushtetuese, çka rezultoi me procesin e ratifikimit të protokollit të Washingtonit për pjesëmarrje dhe antarësim të fuqishëm të vendit në NATO, gjë që u realizua në fillim të vitit 2020 para shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme. Paralelisht kemi bë reformat e duhura në aspekt të procesit për integrim në Unionin Evropian dhe bashkarisht me Shqipërinë në mars të viti morëm vizë për të vazhduar bisedimet dhe pritjet janë që deri në dhjetor të ndodhë dhe konferenca e parë ndërqeveritare të vendit ton, besoj që edhe Shqipërisë që në dhjetor në nudheqe dhe në kryesim të Gjermanisë edhe të fillon edhe formalisht afati ose procesi i para aderimit në Unionin Evropian. Zoti Xhaferi, një nga elementët të cilën media në Maqedoni, por edhe më gjëre, nënvizoi si çelësin e artë të suksesit të Bashkimit Demokratik për Integrim, ishte edhe slogani "Erdhi koha për kryeministër shqiptar". Ndërkohë folëm për rritjen cilësore të përfaqësimit të Bashkimit Demokratik për Integrim në këtë sallë, pra në Kuvendin e Republikës Maqedonisë, ndërkohë që premtimi për kryeministër shqiptar nuk është i ligjëruar. Aspekti i sloganit në fushat buron që nga kongresi i vitit 2009 të partisë, ku në atë kohë lideri duke akceptuar nevojën e përfaqësimit të denjtë të shqiptarëve në institucionet shtetërore, në veçanti në institucionet kryesore të mbarjes pushtetit dhe ndarjes pushtetit në vend, që atëherë adresoi nevojën që një nga tre shtyllat kryesore të pushteteve, kreu i shtetit, parlamentit dhe qeverisë duhet të jetë i bartur dhe i udhëhequr nga kuadër shqiptar. Ministritë përkatëse që deri më atëherë mbrojtja punët e brendshme, punët e jashtme si
tre shtyllat e pushtetit ekzekutiv. Ekskluziviteti i komunitetit Maqedonas, në këtë kuptim, filloi ndryshimi i madh që nga i kongres dhe 2011 për herë të parë Fatmir Besimi, ministri aktual i financave, ishte i pari shqiptar që u bë ministri i mbrojtjes për të pasuar unë 2013 si ministër deri 2014. Në zgjedhjet e 2016 të rezulton me marrjen e një nga pushtetet kryesore, faktikisht kreun e parlamentit për herë të parë të udhëheq kuadër shqiptar që rezulton me mandatin tim të parë si kryetar parlamenti, duke theksuar se shqiptarët në këtë vend janë të denjë për të bartë përgjegjësitë dhe autoritetin për të udhëheqë edhe me institucionet më të larta të vendit, që në dy mandatet të qeverisë teknike, ministri i punëve të mbrojtshme ka rezultuar të jetë shqiptar, kështu që janë thyt abut për atë se ekskluziviteti më nuk ekziston. A mos e përdori Bashkimi Demokratik për integrim, thjesht dhe vetëm për interesa elektorale këtë slogan? Mishtash kur i ndëgjoni oponentët, zdo mend që arsyetimin e bëjnë se slogani është përdor vetëm për aspektet të fushatës parazgjedhore, por ndodhit para prake kanë vërtetuar që aspektet e qasjes para zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim nuk kanë vetëm se qëllimin politik para elektoratit, por kanë qëllimin esencial të përfaqësimit shqiptarëve në këtë vend. Dhe zdo mend që edhe marrëveshja e fundit është që në barim të qeverisë, dhe me thënë para zgjedhjeve të arshme, qoftë ajo qeveri teknika, apo qoftë qeveria politike, politike që do të duhet të organizon zgjedhjet e arshme, qofshin ato të parakoshme apo të rregullta, rezulton me obligimin që ministri, gjithsesi kryeministri, të jetë shqiptar. Është e ligjëruar kjo, zoti Xhaferi, apo mbetet një marrëveshje gentlemanësh mes drejtuesve të dy bloqeve politike? Aspektet e përfaqësimit dhe bartjes të pushtetit nuk janë të ligjëruara në edhe të sankcionuara strikt në as në kushtetut, as në ligjet përkatëse që përcjellin zbatimin konkret të pushtetit, por është bë praktik që qeverit jenë qeveri koalicioni mes partnerve të blokut partive politike maqedonase, përfshi do e mos në atë përfaqësim qeverisje edhe të partnerve të blokut politik shqiptar, dhe mbi marrëveshjet politike për menaxhim me pushtetin, gjithsesi për bartjen e pushtetit, një prej atyre marrëveshjeve gjentëmene mes subjekteve është që kjo të përmbyllet me dhe ju keni bindjen, dhe ju si kryetari parlamentit dhe si një nga figura drejtuese të Bashkimit Demokratik për Integrim, e keni bindje që do të ndodhi, pra në fund të mandatit, kurdo që të jetë kjo, përpara në periudhën përgatitore 3 mujore, përpara zgjedhjeve të radhës, kryeministri do të jetë me përgatësi shqiptare. Po gjithsesi se kam bindjen që do të ndodhë, ajo për faktin që as lideri, pa as ne si bartës të fushatës që kemi pas si strukturë partijake, nuk kemi dalë me fol para elektoratit për diçka që nuk kemi qenë të bindur se bëhet, për faktin që nga zgjedhjet e 2012 kënde, përcaktimet tona programore, politike, para elektoratit, gjithnjë janë verifiku në praktik, në praktikimin dhe zbatimin e pushtetit, kështu që edhe ai besim rezulton nga ajo bindje mbështetur. E mbështetur, dhe me tha ajo bindje dhe nga mbështetje e elektoratit, dhe zdo mend që ajo mbështetje dhe të rezulton dhe dhe të përmbyllet me realizimin asaj ideje që kryeministri, qoftë edhe ai teknik për periudhën 6 mujore sa zgjat parafrësisht qeveria teknike dhe që pason mbas zgjedhjeve, do të jetë kryeministri i parë shqiptar. Zoti Xhaferi, duke u përgatitur për këtë emision, më tërhoqi vëmendje një deklaratë juaja më një herë pas zgjedhjes. Ju that, unë jam kryetar i 120 deputetëve, ndërkohë që opozita VMRO DPMNE Maqedonase e braktisi sallën, ndërkohë që edhe partitë politike shqiptare opozit ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim nuk morën pjesë në votim. Cila ishte ndjesia juaj? Po, shihni, për fat keq edhe në zgjedhjen time të parë, në mandatin e parë, subjekti politik shqiptar atkohë që ishte opozitar, nuk mori pjesë dhe nuk votoi zgjedhjen time, për fat keq, them, ajo është përcaktim politik i subjektit dhe pasojat subjekti i ka pas masandej në elektorat. Fakti që deklaroj se jam kryetari 120 deputetëve, sa i ka mandati këtu, bazohet në faktin që
parimisht së pari unë jam deputet dhe përfaqësues I qytetarëve I zgjedhur nga populli, nga qytetarët, dhe me mbarimin e procesit zgjedhor, me të marrën mandatin e deputetit, nuk mund të përzgjedh se jam përfaqësues e atyre që kanë votu ose atyre që s'kanë votu për subjektin, jam përfaqësues I gjithë atyre që kanë dalë në proces zgjedhor dhe që s'kanë dalë në zgjedhje për faktin që nuk mund të zgjedhim legjislativa tjetër për ata që kanë votu dhe kundër atyre që s'kanë votu. Mbi atë parim, mua më kanë zgjedhur shumica e deputetëve këtu. 62. Dhe si kryetar parlamentit, çdo moment që jam kryetari I deputetëve edhe atyre që nuk kanë votu ose kanë votu kundër për faktin që institucioni bazohet mbi rregullat e përgjithshme që vlen për të gjithë, kështu që nuk mund të ndalë pozitë dhe opozitë në atë kontekst. Pikërisht, për këtë arsye u bëra dhe pyetjen, duke patur parasysh edhe faktin që jeni politikan me mjaft eksperiencë nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe bëhet fjalë për një koalicion opozitar shqiptar, çfarë raportesh personale keni krijuar ju në funksion të mbarvajtjes së punës suaj dhe të punës së tyre si deputet? Po gjithsesi se ky është mandati im I 6 në parlament dhe çdo moment që edhe si deputet që kam qenë edhe si kryetari I grupit parlamentar tek ne definohet si koordinator I grupit parlamentar Bashkimit Demokratik për integrimin në dy mandate si ish ministër I mbrojtjes çdo moment që kam pas edhe relacion personal me deputetët dhe një respekt veçantë ndaj institucionit deputet si ministër për faktin që nga këto radh kam shkuar në ekzekutiv. Kështu që ajo qasje ime dhe ajo autoritet që është ndërtuar në marrëdhëniet ndërnjerëzore ka rezultuar me faktin që edhe në mandatin e parë, po edhe në këtë mandat, të kemi një komunikim të duhur me opozitën pa marrë parasysh qasjen e tyre politike ndaj legislativit. Toleranca është një fjalë pak me pik, e shoqëruar me shumë pikë pyetje në raportet mes kryetarit të parlamentit dhe opozitës, qoftë këtu, qoftë në Shqipëri, Kosovë apo edhe në vende të tjera përreth. Sidoqoftë, ndoshta përvoja paraprake ushtarake ka rezultuar me durimin e duhur për të mund të arrijen qëllimet e duhura. Dhe në këtë kontekst, unë ditë jem edhe shumë tolerant, por ditë jem edhe hiç tolerant për çështjet që kanë të bëjnë me atë që është funksionaliteti I institucionit. Dhe arrini të përdorni aty ku duhet gjithsesi, dhe si duhet. Gjithsesi, se po. Zoti Xhaferi, përsa I përket raporteve brenda forcave kryesore politike që përbëjnë koalicionin qeveritar, gjatë fushatës elektorale pati edhe përplasje jo të lehta mes Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Lidhje Social Demokrate. Madje pati edhe përplasje të forta, qoftë në media, qoftë në opinionin publik. Ato ishin thjesht në kuadër të fushatës elektorale, apo ka ende animozitet në raportet mes dy forcave kryesore që drejtojnë vendin. Po unë nuk do të thoja që ka animozitet në raport të forcave politike. Mendoj që perceptimi ka qenë që Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të fiton mbështetjen e duhur në elektorat kësaj radhe dhe gjithë pritshmëritë kanë qenë të gjithë subjekteve politike pa përjashtim se Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të ketë mbështetjen e duhur të elektoratit dhe do të jetë I detyruar që kësaj radhe të kalon në opozitë, gjë që faktikisht nuk mvareshte nga pritshmëritë e atyre, por mvareshte nga vullneti I qytetarëve dhe shumica e qytetarëve atë vullnet e shprehen në vota e transferuar në 15 mandate, që po ashtu edhe në këtë mandat ishim vendimtarët për konstruksionin e qeverisë së ardhshme aktuale. Faktikisht, kështu që janë çështje që ata kanë menduar se ka erdhë koha që munden me atë forcë dhe me atë vokabular të përdorin në parafushat, duke menduar se do t'i kontribuojnë perceptimit apo pritshmërive tyre për të qenë opozitë. Edhe Zoti Zajev, edhe nën kryetarët e Lidhjes Socialdemokrate, patën një retorik të ashpër lidhur me mënyrën se si Bashkimi Demokratik për Integrim po bënte fushat elektorale dhe me atë që ka sillte Bashkimi Demokratik për Integrim pas 20 e ca vitesh karrierë politike të mirëfillt në realitetin politik Maqedonas. Pa nuk mbetëm borxhli edhe ne në vokabular dhe në rikthim të çështjeve në kuptimin e paraqitjes para elektoratit, por mbi gjitha humbës më të mëdhej ishin vetë socialdemokratët për faktin që në zgjedhjet 2016-s kishin numër të konsiderueshëm të mbështetjes elektoratit shqiptar në ato zgjedhje, gjë që me atë vokabular dhe me atë retorik që përdorën para fushat dhe gjatë qeverisës para prake, rezultoi që ai numri mbështetjes tek shqiptarët për
socialdemokrat mos jetë. Pra u kthye në bumerang. Kur i kthye bumerang, gjithsesi se ato politika ditore për qëllime politike paraelektorale ose elektorale kanë edhe pasojën e vet, siç thot, bumerang kthehet në kontekst negativ për ata, në kontekst pozitiv për neve, për faktin që edhe koalicioni para zgjedhor që patën, domethënë, subjekti BES-a dhe DSDM-ja, rezultoi që pritshmëritë e tyre nuk dolën në kontekst të asaj që ishin duke menduar se bashkarisht do të munden të mundin Bashkimin Demokratik për Integrim. Zoti Xhaferi, jemi në sallën e seancave të Kuvendit të Republikës Maqedonisë së Veriut dhe për ju sigurisht që ka një dimension të veçantë, por unë doja të riktheja një moment shumë delikat, atë të miratimit të ligjit për gjuhën shqipe, duke e shndërruar Republikën e Maqedonisë së Veriut në një vend dy gjuhësh. Madje në poltronën ku ju uleshit patët edhe ato përplasjet me Zotin Gruevski e tjerë. Cilën do të evidentonit si sfidën më madhore për këtë mandat 4 vjeçar në konsolidimin e mëtejshëm të faktorit politik shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Për këtë mandat, besoj që do të duhet sa më tepër komunikim të ndërsjellë të ketë mes subjekteve politike. Gjithsesi se si kryetar parlamenti pa marrë parasysh raportet brenda partijake ose interpartijake jashtë institucionit, nuk kanë ndikim të theksum në qasjen time për punën e parlamentit, për faktin që edhe si pas regullave, funksioni im duhet jetë i panvarun dhe anshti i pa anshën, në thej pa mvarun nga subjekti politik e i cili vi, dhe unë besoj që edhe mandatin e parë, edhe në këtë mandat e kam lirin e plot që atë funksion, në atë përcaktim të zbatoj deri në fund, dhe ajo kontribon që subjektet politike relacionin me mu si kryetar parlamentit e kënë ndryshe për asaj që e kanë si relacion interpartijak. Dhe gjithsesi që për këte emision, për faktin që seancat nuk i mbajmë në këtë salë për të respektuar regullat e COVID-it, mbajmë seancat në salën e re që e kemi në katin e si për më thanë të parlamentit, ishte mundësia e vetme që edhe njerë të rikëthejemi kësaj salët, themi që kjo është sala kryesore ku mbajmë seancat plenare, por për shkaqet që i thamë nuk mundemi të mbajmë këtu, është mundësia që edhe njerë të rikëthejemi këtë ambientin, për mes jush. Ju falenderoj. Zoti Xhaferi, undoja të insistoja sërisht, në këtë mandat 4 vjeçar, cilën do të evidentonit si momentin ose si elementin më të rëndësishëm që ju, si kryetari i kuvendit, do të angazhoheni për të shtyrë përpara ecurin e përmirësimit gjithmonë më shumë të raporteve mes dy komuniteteve qendrore? Pa, gjithsesi se komunikimi me gjithë subjektet këtu është sfidë në vete për faktin që raporti i numrave është i tillë që nuk i jep shumë komoditet shumicës parlamentare dhe kështu që pandërprerë duhet ketë një komunikim të dur dhe koordinim me opozitën, për faktin që deri në dhjetorë, si që theksuam në fillim, presin sfidat mjaftueshme në procesin reformues dhe në procesin e përmbushjes e obligimeve kundrejt përcaktimeve për antarësim në Unionin Evropian, dhe s'do mend që ajo do të përmbushet, po që se ka komunikim dur mes pushtetit gjithsesi shumicës dhe opozitës, dhe kjo është sfida parsore që do të duhet të përcjellet në këtë mandat, për faktin, them edhe njëherë, të raportit të numrave apo mandateve shumicë opozit, dhe besoj që do t'ja dalim. Besoni që doja dilni, a ju shqetson fakti që shpesh herë Bashkimi Evropian, zyrtar të lartë, qoftë shtete individuale, qoftë struktura drejtuese në Bruxelles, shprehin rezerva përsa i përket ecurisë së Shqipërisë, pra Republikës së Shqipërisë drejt antarësimit, dhe është krijuar dhe kjo përshtypje në mediat maqedonase dhe të Maqedoninë e Veriut më sakt, që shpesh herë është Shqipëria që po e mban peng Republikën e Maqedonisë së Veriut? Po ne nuk e kemi atë bindje që Shqipëria mban peng Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne jemi dy vendet pamvaruna, sovrane, të cilët kanë rregullat dhe përcaktimet individuale, domethënë shtetërore. Dhe s'do mend që pa anshëm dhe pa ndikimet të dy vendet kemi obligimet tona kundrejt përcaktimeve për antarësim në Unionin Evropian. Qëllimi është i përbashkët. Qëllimi është i përbashkët. S'do mend që fushata që bëhet në Unionin Evropian janë çështje perceptimit edhe vetë vendeve evropiane. Ju e keni parasysh që deri në marrëveshjen me Greqinë dhe Bullgarinë,
perceptim negativ ka pas edhe për vendin tonë, besoj që tetori i 2019-ës, kur ishin pritshmëritë që të hapen bisedimet, ishte një tush i ftohtë për gjithë ne, në çdo moment që ajo qoj tek neve në zgjedhjet e parakoshme të 2020-ës, ju rikthyjmë aty entuziazmin në mars të këtij viti me vendimin që përfundimisht të hapen bisedimet, gjithsesi të përcaktojnë afatet për të hapë bisedimet, dhe çdo moment që ne duhet bashkërëndisim veprimtarinë tonë në bashkëpunim ndërsjellë mes institucioneve tona që gjëra tjetrës të gjendemi në ndim për atë që mendojmë se ne mund të ndihmojmë Republikën e Shqipërisë, të japim konsulencat tona, për atë që mendojmë se mund të marrim nga Republika e Shqipërisë, të mund të marrim si konsulencë dhe bashkarisht të ecim rrugës për bashkë. Ndjeni optimizëm për shtypjen? Ndjej tek ju një ton optimizmi? Për një jetë gjithnjë kam jetu me optimizëm dhe optimist jam gjithnjë në përpjekjet që i bëjmë, se besoj që i bëjmë përpjekje me përcaktime të sakta për atë që është qëllimi parsor i qytetarëve tanë dhe si premtim për të përmbush ata pritshmëri të qytetarëve dhe votuesve, është edhe përcaktimi që me i kry gjitha detyrat që duhet me i kry në emër qytetarëve dhe të rezulton me atë që është edhe e arritshme finale, dhe me thëmë fillimi bisedimeve dhe në kohë më të shkurtë mundshme të hapen dhe përmbyllen kapitujt si mbas rregullave që janë. Zoti Xhaferi, nuk mund të ri pa ju bërë një pyetje që ka të bëjë me realitetin, të cilin unë e di që ju personalisht e keni për zemër. Bëhet fjalë për atë çka ka ndodhur kohët e fundit në Kosovë me ndalimin, ekstradimin dhe gjykimin e disa prej figurave drejtuese të organizatës së veteranëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Sigurisht realiteti politik në Kosovë është te jetë ndezur, por unë doja të dija opinionin tuaj personal. Si do t'a vlerësonit ju atë çka ka ndodhur atje? Po, unë mendoj që është gabim i radhës si faktorit ndërkombëtar kundrejt qasjes për ndodhit që ka ndodhur në historinë e shkurtër të kaluar në Ballkan përgjithësi, me shpërbërjen e ish Jugosllavisë nga viti 90 e kënde, në veçanti që përmbyllet, dhe me thame, luftën në Kosovë, dhe për mua është e papranueshme që viktima të shëndrohet në akuzuar për faktin që UÇK e Kosovës nuk ka bë asnjë veprim jashtë territorit të Republikës së Kosovës. Ata luftarë kanë qenë mbrojtës pragut të tyre, të popullit tyre, kundrejt forcave të shumta që janë bartë nga territori i Serbisë në Republikën e Kosovës, kështu që mendoj që është gabim i radhës i faktorit ndërkombëtar për qasjen që ka kundrejt kësaj çështje. Unë besoj që ata bashkëluftarë që janë gjindë para kësaj sfide do të kalojnë këtë sfidë dhe do të gjanë mundësinë dhe argumentet të vërtetojnë pafajsinë e tyre kundrejt akuzave që u bëhen. Në 4 shtator, zoti Xhaferi, në Washington, në zyrën ovale, në shtëpinë e bardhë, në praninë e presidentit të Shteteve të Bashkuara, unë nënshkrua një marrëveshje që u cilësua për stabilizimin dhe normalizimin e raporteve ekonomike mes Kosovës dhe Serbisë. Një nga elementet saj ishte dhe pesha, mbështetja që i dha administrata amerikane asaj që njihet si mini Shengeni Ballkanik. Unë kam biseduar para pak kohësh me kryeministrin Zaev dhe ai ishte entuziast në mbështetje dhe ka qenë një nga mbështetësit kryesor. Ju personalisht e mbështesni idenë e një mini Shengeni Ballkanik? Po, fakti që nisma për këtë ide u fillua pa pjesëmarrje gjithë aktorëve në rajon, lente një dos dyshimi për qëllimet përfundimtare të një nisme të tillë. Sdo mend që kryeministri shqiptar Edi Rama është një prej pjesëmarrësve dhe shtytësve të kësaj ideje, dhe shtytja ishte që në mënyrë të barabartë të morin pjesë të gjithë partnerët ose aktorët në Ballkan, përfshi dhe me thënë Republikën e Kosovës, Malin e Zi, Bosnë e Hercegovinën, me cilën do të kompletohesht ajo ide e parafrimit të bashkëpunimit ekonomik fillimisht, por gjitha këto veprime shpresoj dhe besoj që janë para pregaditje për zgjidhjen përfundimtare të raporteve politike
mes Prishtinës dhe Beogradit që do duhet rezulton me njohje reciproke të dy vendeve mes. Ishte një qasje e re kjo, kam përshtypjen zoti Xhaferi që mbështetet apo i jepet peshë më shumë dimensionit ekonomik si një bazë mbi të cilën do të ngrihet më pas ngrehina politike për normalizimin e të raporteve. Nëse i referohemi historisë, pas luftës së dytë botërore, raportet e tensionuara Gjermani-Francë, politikisht, ushtarakisht, fundamentin bazë për të kalu armiqësit dhe për të erë deri te pajtimit, traktati i përbashkët për çelik të ngjill, 51-shin, 5 vite, 6 vite mbas marrimit të luftës dytë botërore, dhe mbi atë praktik mendoj që baza ekonomike duhet të jetë ajo që do të jep mëse ndeshtytjen edhe të veprimeve politike që theksoj edhe një herë që duhet përfundimisht të rezulton me njohje reciproke të dy vendeve mes veti, që të përmbyll ciklin e veprimeve dhe vendimarrjeve politike për të mund të llogaritet në të ardhmen në një pajtueshmëri ndërnacionale, ndërkombëtare të dy popujve, të dy vendeve sovrane dhe të hap rrugë për shkunimit rajonal dhe global në përgjithësi në Evropën e Bashkuar. Për faktin që jo rastësisht edhe i gjithë veprimi është bërë në Washington, për shkak se historikisht, me thonë, Washingtoni dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, administrata atjeshme, është partneri strategjik i këtij rajoni, veçanti shqiptarët mund të llogarisin në atë partneritet dhe besoj që kanë bërë gjithçka që atë partneritet historik të ruajnë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Republika e Maqedonisë së Veriut do të vazhdojë ta mbështesë mini Schengenin ballkanik në këtë klim të re të krijuar? Po unë besoj që nuk ka arsye për mos me mbështet për faktin që edhe përcaktimet institucionale janë që duhet jenë përfshim gjithë aktorët rajonal këtu, përfshi Republikën e Kosovës, si shtash Malinezi dhe Bosnjë Cegovinën, që të bënë tërsin e rajonit, për derisa nuk bëhemi gjithë pjesë e përbashkët të saj Evropën, cilën ne sinojmë të jemi pjesë përbërëse, dhe deri në atë kohë, me thënë raport ekonomike, mundësit ekonomike të hapen rrugët e qarkullimit mbi faktin që edhe vlerë, një nga vlerat kryesore të Unionit Evropian, ku ne synojmë të jemi pjesë, është qarkullimi i lirë i qytetarëve, qarkullimi i mallit, kapitalit e kështu me radhë. Me thënë, dhe kjo është parakushti që ne edhe i bëjmë parapregaditjet për një antarësim final në Unionin Evropian. Zoti Xhaferi, falenderoj sinqerisht për kohën që vut në dispozicion të emisionit Balkan Talks. Ju jam mirënjohës. Falenderit edhe juve. Dora nuk jepet tani, por kam përshtypjen që s'kemi është problem. Në formë re. S'kemi problem, pa duhet të adoptohemi edhe me këto rregulla. Absolutisht. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte emisioni Balkan Talks për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe ju lë takimin e radhës pas pak ditësh. Deri atëherë nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.